Vëlla e motur u vranë me armë zjarri pranë shtëpisë së tyre mbrëmjen e së martës në fshatin Kodërrëshën të Mirditës. Viktimat janë Esmeralda dhe Vladison Filopati, përkatësisht 36 dhe 34 vjeç. Autori i këtij krimi të rënd është ish-bashorti i Esmeraldës, Fatmir Kolecaj, i cili është pallur në kërkim nga policia. 45 vjeçari nga fshati Zejmen i Lezhës i kishte zënë prit viktimave pranë banesës së tyre, teksa ish-gruaja po kthehej nga puna së bashku me vëllain e saj. Familja Filopati, me zdimbjes dhe lotëve, ka hapur dyert e mortit në fshatin Kodërrëshën të Mirditës. Autori ka qelluar me breshëri plumbash ndaj tyre, teksa po i afroheshin banesës. Të shtunat kanë tronditur gjithë familjen Filopati, përfshirë dhe tre vajzat e mitura të Esmeraldës, që ndodheshin në shtëpi me gjyshrit. Vëlla e motor kanë gjetur vdekjen e menjëhershme si pasojë plagëve të marra, ndërsa autori ka arritur të largohet nga vendi i ngjarjes, duke përfituar dhe nga errësirat dhe terreni i pyllzuar. RENEA dhe FNSH janë mobilizuar për kapjen e autorit, si dhe po kryen edhe kontrole me dron për lokalizimin e Fatmir Kolecajt, por ende nuk është rënë në gjurmët e tij. Gjithashtu, për të bërë të mundur kapjen sa më parë të autorit të dyshuar të kësaj ngjarje, Drejtoria Vendore e Policisë Lezhë vënë në dispozicion 5 milion lekë për çdo që jep informacion të saktë mbi vendodhjen e autorit. Fatmir Kolecaj ishte person me precedent të mëparshëm penal, i dënuar me 3 vite burg për dhunë në familje dhe armbajtje pa leje. Në vitin 2017 ai ishte arrestuar nga policia pasi kishte goditur me sende të forta bashortën dhe kërcënonte se do ta vriste, ndërsa në momentin e ndalimit u gjet dhe një armë zjarri pa leje. Pasi kishte kryer dënimin, autori vazhdonte dhe e kërcënonte nënën e tre fëmijëve, duke detyruar ato që prej një viti, kur Fatmiri kishte lënë qelin të marrë urdhën mbrojtje. Gjithashtu, pas divorcit, ajo me vajzat qëndronte me familjen e saj dhe nën kujdesin e të vëllait, por të gjitha këto nuk e ndalën 47 vjeçarin, i cili mbrëmjen e së martës u mori jetën ish gruas dhe vëllait të saj.